Si anjë mbrojtës jam për ty, thjesht dorën ma shtrëngo. Baj, së lëshoj, a ty ka lopa unë të kur ty sa. Përshëndetje të gjithëve, unë jam Miriam Cani. Nëse keni dëshirë të ndiqni dhe të tjera video nga skuadra ime, atëherë klikoni mbi linkun këtu dhe mos harroni të regjistroheni në kanalin tonë zyrtar.